Keni bërë plane për fundjavën, meteorologët zbulojnë surpriza dhe motit për ditët në vijim. Dita e shtunë do tjetë në ndikimin e vranësirave dhe reshjeve të pakta të shiut kryesisht në zonat veriore dhe qëndrore. E diela sjell përmirësim të motit me intervale të gjata kthjellimesh dhe kalime të pakta vranësirash. Meteorologët thonë se të dielën do të ketë rritje të temperaturave. Vendi ynë gjatë ditës së sotme do të mbetet në dominimin e vranësirave të dendura të cilat her pasere do të pësojnë zhvillime duke sjell momente të pakta me reshje shiut izoluara. Reshje do të jenë më të dukshme në zonat jugore dhe pjesërisht në zonat qendrore. Sa i përket temperaturave, mëngjesi ka sjell një rënje duke bërë që minimumet në qytete dhe zonat malore të regjistrojnë 3 gradë, ndërsa maksimumet do të shkojnë jo më shumë se 20 gradë në orët e mesditës. Dita e shtunë do të vijojë në ndikimin e vranësirave të shpeshta, të cilat her pas here do të krijojnë mundësi për momente të pakta me pika shiu kryesisht në zonat veriore dhe pjesërisht në ato qëndrore. Zonat jugore do të jenë në nëmbizotrimin e kthjellimeve dhe vranësirave të lehta të cilat gjatë pasdites do të sjellin momente të pakta me pikashiu. E diela sjell përmirësim të dukshëm të kushteve të motit, duke bërë që të kemi intervale të gjata me kthjellime dhe kalime të lehta të vranësirave. Temperaturat e ajrit gjatë fundjavës të shtunën do të kenë rënje në 1 grad, duke bërë që minimumet në qytetet e zonave malore të regjistrohen në 2 grad, ndërsa maksimumet jo më shumë se 19 gradë. Të dielën do të kemi rritje të temperaturave të ajrit në orët e mesditës, duke bërë që maksimumet jenë në vlerën 20 gradë për gjatë vijës bregdetare.